Sot në komunën e Ulqinit u mbajt konferenca për shtypën nga dy nënkryetarët e saj, Hatixha Gjoni dhe Arjan Murati. Deklaratat e dy nënkryetarëve kishin të bënin me thyerjen e rregullave të fushatës zgjedhore, me keq përdorimet në infrastrukturë, si dhe abuzime në buxhetin e komunës. Pas lajmërimeve dhe informatave të shumta nga ana qytetarëve lidhun me punime infrastrukturore cilat janë zhvilluar në treven e anës malit pas caktimit të datës zgjedhjeve parlamentare, fenomen I cili kujton keq përdorimin e rregullave të fushatës. Kryetari I komunës Zotrina Zikçungu ka formuar grupin punus me këtë përbërje. Në një, Hatixha Gjoni, nën kryetari e komunës kompetente për përcjelljen e punës të policisë komunale, Mustafa Gorana, sekretari sekretariatit për veprimtarinë komunale dhe ruajtjen e mjedisit, Saubih Mehmeti, ulheci shërbimit të policisë komunale dhe Adis Kalaç, inspektor komunal. Detyra e komisionit ishte që me vizitën e terenit të vërtetojnë gjenin faktike si dhe të konstatojnë lejmërimet a janë me bazë apo jo. Të gjitha informatet zyrtare nga sekretariati kompetent për punët infrastrukturale kanë treguar që behet fjalë për investimet për të cilat në sekretariatin nuk kanë asnjë lloj informacionit apo programit në bazë të cilit zhvillohen punimet. Antarët e komisionit me datën 26/9/2016 ora 11:30 kanë shkuar në vendin e ngjarjes me qëllim që në mënyrë cilësore dhe profesionale të bëjnë raportin me të cilin do të konstatojnë gjenjen faktike dhe informatat e fituara. Me raportin cili ishte hartuar me një herë mas vizitës terenit, kemi konstatu këto fakte. Në një, në pjesën rrugore ndërkombëtare Ulqin Sukubin për balë restoranit Kristal, janë hapur dy gropa për shtyllat e ndryqimit rrugor. Në dy, në vendin Vaçere, fshati Draginj, nëse përfaqen publike, po ashtu kemi gjetë deponuar 30 shtylla betonit cilat përdoren për ndryqim publik me gjatësi 9 metrash. Në tre, në afërsi po ati lokalitet, janë të hapur 5 gropa, po me të njajtin qëllim për të ngulosen o të vendosen shtyllat të ndryqimit publik. Të gjitha këto janë konstatuar edhe me procesin verbal zyrtar, cilin e ka përpilu inspektori komunal Zotri Adis Kalaç, në të cilin normal ka konstatu se prezent kemi qenë në këtë përbërje cilin e ka caktu kryetari I komunës. Mirë po, në momentin ku jemi vërtetu për ekzistencën ose vendosjen e shtyllave, ne s'kemi pas asnjë informat kush I ka pru shtyllat, edhe në proces kemi caktu se janë nën personat cilat I kanë vendosë shtyllat edhe nën personat cilat i kanë hap gropat. Përsëri jemi sjell dokumentacioni zyrtar sekretariatit kompetent dhe kemi ish konstatu se punimet infrastrukturale në këtë lokalitet nuk bahen as në bas programit, as me urnat e sekretariatit apo pushtetit lokal të komunës Ulqinit. Ne si pushtet lokal përkrahim të gjitha investimet, po së qërisht ato cilat duhet të përmirësojnë gjenjen e infrastrukturës në komunën e Ulqinit. I përkrahim ato investimet në çdo pjesë të komunës Ulqinit. Por, në asnjë moment, nuk përkrahim të bahen ato njërë sporadike, mas të jenë bazuar në program cilin e përpilojmë dhe e aprovon kuvendi, dhe duke anashkalu sekretariatin kompetent edhe qeverisjen lokale. Pasi këto informata
edhe konstatimet në teren na ka, e, kanë kërku të përpiqemi si pushtet edhe me informata ma të holësishme cilat do të na qojnë deri te kompletimi situatës ose kompletimi informatës në, në, me bazë me pakte, me dokumenta. E, ne jemi, mundua, jemi, jemi përpjekt, marim informata edhe nga shërbimet financiale. Për atë pjesë informatës ose për atë pjesë gjenjes faktike, do të informojnë opinioni kolegujim Arjan Murati. Me njëherë pas zgjarjes të cilin e potencoi kolegja Gjoni, e mora për sipër që të analizoj gjitha detyrimet dhe pagesat e bëra ndaj ndërmarrjes elektrofer. Mbasi që sekretariati për buxhet dhe financa ndodhet në mbikëqyrjen time, unë si nënkryetar i komunës e kam obligim personal, moral dhe profesional që të njoftoj me gjitha problematikat me të cilat jam hasur duke analizuar gjendjen financiare në komunën tonë. Lirish mund të them, pa u menduar, pra me përgjegjësi të plot, se kemi të bëjmë me një masakrim të buxhetit komunal nga ana e ish kryetarit pra zotëri Fatmir Gjekës. Me datën 10 gusht të vitit 2016, gjellogaria e komunës së Ulqinit ishte e bllokuar në shumën prej 50.218 euro nga ndërmarrja elektrofer nga Podgorica, pra për mos pagesën e detyrimeve për shtylla betonit, poça elektrik drita, si dhe shumë e shumë materiale të cilat përdoren për çështje zgjedhore, pra për përfitim të votave. Duke analizuar të gjitha faturat, vrejta një tek kalim kompetencash, shkelje të rënd me, me shpenzimin e paras publike, si dhe një degradim të plot në të gjitha sferat. Është të çuditshme se të gjitha ato detyrime janë datojnë pra janë të fakturuar në fund të vitit të kaluar, pikërisht në dhjetor të vitit 2015. Të gjitha këto faktura kanë kaluar në për arkivin e komunës së Ulqinit, në sportelin e biros qytetare, që mban shifrën e kabinetit të kryetarit, pra 01. Kemi të bëjmë me 135 shtyllat betonit, 192 poça elektrik, si dhe shumë e shumë material tjetër, ku të gjitha janë të nënshkruar nga ana e ish kryetari, pa dijenin e sekretariatit për kac, pra sekretariatit për çështje komunale, nuk kemi të shpallur asnjë far tenderi për këto shpenzime, si dhe nuk është respektuar ligji për prokurime publike, gjithashtu nuk kemi, pra nuk kemi, nuk e kemi të caktuar personin mbikëqyrës i cili u kishte lyp më marë të me thanë me mbikëqyrën e tyre punimeve, si dhe dorëzimin, pra pranimin e detyrës për këto investime. Me dijenin ton, pra, si pas deklaratës cilën e dha nënkryetarja kolegja ime Hatixhe Gjoni, kemi informata se ky material ende nuk është shpenzuar dhe ndodhet në për magazet e personeve të cilat potentojnë këto dit, pra, potentojnë këto dit që të përfitojnë vota në përmjet pra degradimit dhe shpenzimit të paras publike të qytetarve. Të nderuar qytetar, këto faktura janë fotografia më e mirë e keqpërdorimit dhe abuzimit të buxhetit komunal, thjesht pra kemi të bëjmë me një shkelje skandaloze. Të nderuar punëtor të administratës lokale, taksa pagues, sportist, të nderuar shoqata jo qeveritare, të ndëruar student. Këtu thjesht pra mund të vëreni se pse rrogat e punojësve tanë nuk janë paguar me nga 8 muaj, këtu mund të vëreni se pse kontributet për punojësit tanë nuk janë paguar për komplet vitin 2015, këtu mund të vëreni se pse nuk ishte mjete për financimin e sportit në komunën tonë, të ndëruar student dhe shoqata jo qeveritare, me këtë korrupsion politik, nuk janë paguar edhe mjetet të cilat ju kanë takuar dhe me than juve. Dhe në fund, i ftoj gjitha organet kompetente që të merren me këtë çështje dhe ta kryejnë detyrën e vet. Ndërsa komuna Ulqinit edhe në të ardhmen do të njoftoj për keqpërdorimet e bëra në periudhën e mëparshme.